projekt buxheti i Kosovës për vitin 2021 pritet të votohet të hënën në kuvend. Ekonomistët kërkojnë që kjo të ndodhë, për ndryshe vendi do të futet në një krizë tjetër, ndërsa qytetarët nuk presin të ndryshojë përmirë situata ekonomike në vend, me shpresa të pakta që do të ndihmohet nga paketa për rimëkëmbjen ekonomike. Bujku Hajris Bekteshi me ironi kërkon që qeveria të ndihmojë veten. Për një hektar kungu që shet, thotë se fiton 500 euro ose nga 10 deri në 15 euro në ditë. Jo si mbot kur, a çfarë na dolën me kjo obligime shtetit. Kosova njihet më shumë si vend konsumi, por shumë pak si vend prodhimi. Kriza ekonomike ka përfshirë Kosovën, bazuar në të vendat e Bankës Qendrore të Kosovës. Rënja ekonomike pritet të jetë më e larta në 20 vitet e fundit, prej 7.2%. Në këtë treg, madje mund të gjesh fare pak prodhime të Kosovës, pjesa dërmuese e tyre importohen nga vende të ndryshme të Evropës. Kjo krizë mund të përshkallëzohet akoma dhe më shumë nëse kuvendi nuk e voton të hënën projekt buxhetin për vitin 2021. Aq më shumë kur në këtë buxhet një prej zërave kryesor janë fondet për përballimin e pandemisë. Është tepër e rëndësishme. Nuk mund të hyjmë në janar pa miratim të buxhetit, edhe për çështjet e zgjedhjeve, por në veçanti për buxhetin që na duhet për fushën e shëndetësisë. Ekspertët e ekonomisë deklarojnë se miratimi i buxhetit është interes jetik i qytetarëve. Me pakta që është dashur në parlamentin e Kosovës të bëhet që të lihet një gjurmë pozitive në interes të shtetit dhe qytetarëve është miratimi i këtij buxheti. Nëse nuk miratohet buxheti, dëmi ekonomik për vitin e ardhshëm do të jetë akoma dhe më i madh, pasi nga ky buxhet varet edhe paketa dhe ligji për rimëkëmbjen ekonomike. Miratimi i buxhetit për vitin e ardhshëm do të jetë një pengesë tjetër e situatës politike në rimëkëmbjen ekonomike. Nëse kjo ndodh, atëherë edhe dëmi ekonomik vitin e ardhshëm do të jetë më i madh, edhe vonesat në rimëkëmbje do të tej zgjaten, që do të ishte me pasoja shumë të rënda për qytetarët e Kosovës. 46 deputet me iniciativën e Lidhjes Demokratike të Kosovës kërkojnë seancë për të hënën, me të vetmen pikë të rendit të ditës votimin e projekt buxhetit për vitin 2021. Deri më tani, përveç Lidhjes Demokratike të Kosovës, votat pro i ka paralajmëruar edhe Partia Demokratike e Kosovës, me arsyetimin se vendi është në situatë të rëndë.